Me myftun e Vlorës, zotin Ardit Hoxhuakun, në perceptimin tonë dhe në konceptin tonë është zëri besimit, i reflektimit edhe i paqes, së ndajmë jo vetëm përvojën e ti, por edhe këto perceptime më gjërësisht në gjithë ju. Faleminderit e gëzuar. Faleminderit për ftesën dhe gëzuar mbar besimtarve e më gjerë, festën e Bajramit të Kurbanit, festën e sakrificës, të simbolit të paqes dhe të mëshirës dhe dorëzimit tek Zoti i gjithësisë. Ju gjetët kopërn e zoti Hoxhuaku në këtë ditë të bekuar, por pa kaluar te mesazhi i festës, cili është mesazhi kryesor i Islamit? Islami në fakt ka një mesazh të vetëm. Të jap vlerë njeriu atë që e meriton. Ti tregoj njeriu se kush është dhe pse ka krijuar Zoti i gjithësisë. Këtë njeri nuk e ka krijuar Zoti thjesht për të ardhur në këtë botë, të jetojë dhe të ikë pa lënë gjurmë, por e ka krijuar me mendjen, shpirtin, zemrën e tij, trupin e tij, me identitetin e tij, komsinë e tij, në mënyrë që ai të jetë një vlerë dhe pasi të kalojë në botën tjetër, ai të ketë lënë gjurmët e tij. Sepse Zoti në Kur'an thotë ne do të pyesim edhe për gjurmët që keni lënë. Pra, nuk jemi thjesht një njeri arditi erdhi jetoi, iku dhe u kujtua apo nuk u kujtua. Jo, dhe gjurmët që ka lënë. Pra, çfarë kemi bërë ne për këtë shoqëri? Është shumë e rëndësishme. Sjelljet tona, fjalët tona, familjet tona. Islami na tregon se si duhet të jemi në jetën e përditshme. Nuk na thot predikoni, thot jetojeni dhe të tjerë të marrin shembull tek ju. Pra, nëse ne jemi shembull, atëherë nuk ka shumë nevojë të flasim tek të tjerët se çfarë duhet të bëjnë. Çfarë do të thotë të jesh musliman në kohët moderne, zoti Hoxhuaku? Të jesh musliman është diçka përtej kohës, diçka përtej çdo gjëje, sepse të jesh musliman është që nga lindja dhe deri në vdekje. Të jesh musliman është para 1000 vjetëve, sot dhe pas 1000 vjetëve, nuk ndryshon. Por çfarë ndryshon? Në vetvete njeriu ndryshon mënyrën e jetesës dhe ai Islami i del përpara, thuajse ka zbritur Kurani në atë moment. Kurani është fjala e Zotit, të cilën Zoti këtë botë ka krijuar dhe ai e di më mirë se ne kohën kur do vi dhe se si do vi. Dhe ky Kuran si do jetë i përshtatshëm për në kohën kur jemi sot. Për shembull, ne kemi ligjet e Islamit, ku një prej tyre thot të ndaluarat vijnë sipas kohës. Në fakt kjo është në pamje të parë duket në kundërshtim me Islamin vet. Por nëse ne themi që mishi i derrit tek muslimanët është haram, para shumë vitesh ka qenë vetëm thjesht konsumimi i tij. Ndërsa sot përballemi me një sfidë tjetër. Produktet apo nën produktet ku përfshihen produktet, pra ose nën produktet e derrit. Dhe në kohën moderne, nëse para shumë vitesh janë ndaluar vetëm nga ky mish, sot duhet ka një sfidë tjetër, të ndalojnë veten edhe nga ato produkte të cilat përmbajnë këtë. Pra, Islami na përgatit që ne t'i bëjmë ballë sfidave dhe të dimë të jetojmë në kohën kur jemi. Unë nuk jam përgjegjës për ndalesat që kanë qenë para 50 vjetëve. Absolutisht. Unë jam përgjegjës për sot, nuk do jem përgjegjës për mas 50 vjetëve. Sepse nuk e di se si do vi dhe si do na paraqitet neve. Islami neve na mëson të jetojmë në kohën e sotme. Është mëkat? Mëkatojmë ne nëse kemi dyshime në fe? Të dyshosh nuk është mëkat. Të dyshosh është vetë besimi. Një ditë disa djemë të ri i thonë pejgamberit ton, Muhamedit, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, i thonë kemi dyshime në besimin ton. Shpesh herë dyshojmë a besojmë në rregull, apo veprojmë ashtu siç duhet apo jo. Dhe pejgamberi jon thotë ky është besimi i vërtet. Të dyshosh. Pra, asnjëherë mos të jesh i bindur që ajo që unë bëra është në rregull dhe unë nuk gaboj asnjëherë. Jo. Nëse ne dyshojmë, është rruga e vërtetë. Dyshimi neve na mban të gjallë dhe na mban gjithmonë të vetëdijshëm që të mos gabojmë. Është pjesë e besimit dyshimi. Dhe në dëshmin,
ne themi fillimisht negativen, nuk ka Zot tjetër, pastaj themi përveç Zotit të gjithësisë, që është një. Pra, nuk mund të ekzistojë pozitivja pa qenë negativja. Nuk mund të ekzistojë nata pa qenë dita. Nuk mund të ekzistojë e mira pa qenë e keqja. Paralel, janë të gjitha bashkë. Po habitemi, se si kaq të rinj po e përqafojnë fen, se si po gjënden të feja. Si e pasqyroni? Një gjë tjetër të vetvetes, një nevojë për ngushëllim? Është më tepër se nevojë për ngushëllim, është nevojë për gjetjen e identitetit të tyre, e vetbesimit, sepse jetojmë në një kohë kur të rinjve ju është mohuar e drejta nga shumë aspekte. Nuk i jepet fjala, nuk i jepet një punë ku mund t'i themi që po, ti mund t'a bësh këtë. Dhe ai të ndjet i vetbesuar dhe t'a bëj i vetëdijshëm. Islami, në të kundërt të kësaj, i jep përgjegjësi këtij të riu. E bën pjesë të aktiviteteve ku mund të organizohen në xhami apo edhe në terren. I jep ndjesinë e të qenurit i vlefshëm, sepse ne bëjmë shpesh herë bëjmë organizime, fushata të ndryshme ku ndihmojmë të varfrit apo njerëz me aftësi ndryshe dhe këtë e bëjmë me të rinj që janë vullnetar. Kur vinë dhe e shikojnë që të tjerët i shohin me syrin e vlefshmërisë, faleminderit që erdhe, faleminderit që më përshëndete, ai i ri fillon ta shikojë veten brenda një grupi shumë të madh. Nuk e ndjen më veten vetëm. Dhe e ndjen të mbrojtur nga shumë vese të këqija, siç janë alkooli, droga, veset që sot po na mysin nga tëra anët. Kur e shikon këtë, është njësoj si ai filtri i ujit, që ne edhe pse na thonë që uji është në rregull, ne për sigurinë e fëmijëve tanë marrim një filtr dhe e filtrojmë. Ky i ri kur hyn brenda shoqërisë islame, e shikon vetëm të filtruar nga shumë vese të këqija dhe shikon që fillon të fitojë virtyte të mira. E kur i shikon këto dhe familja e tij e ndjen këtë, sepse nëse para se t'u bënte pjesë e grupit të rinis, besoj e keni parë edhe sot në faljen e Bajramit që shumica ishin të rinj dhe kjo është shpresa që ne duam t'i japim në fakt këtij vend. Kjo është ajo shpresa që ne duhet t'i shohim këta të rinj, se janë mësuar t'i shohin të rinjt vetëm kur ankohen për universitetet, kur ankohen për vendepunët, kur ankohen për shumë gjëra. Mund të jetë ndër raste vetme kur të rinjt i shohim që vinë, falen, urojnë, gëzojnë dhe ikin, pa u ankuar. Pra, kjo është e vërtet. Ju japim një mundësi që ata ta ndjejnë veten të vlefshëm edhe të gëzuar. Edhe të përmirësuar, patjetër. Cila është këshilla juaj për ta? Kur duan të afrohen me fen, kur duan të përqafojnë, të identifikohen me të? Unë të rinjve ju them vetëm kaq. Shikoni se si sillemi ne, drejtuesit fetar, dhe nëse e gjeni veten tuaj tek ne, afrohuni. Nëse nuk e gjeni tek ne, mos u afroni, sepse ne nuk kemi arrit ta pasqyrojmë fen ashtu siç duhet. E nëse unë nuk kam arrit ta përfaqësoj fen dhe ta pasqyroj tek tjetri ashtu siç duhet, do të thotë që unë kam mangësitë e mia dhe ai i ri nuk mund të marrë shumë gjëra tek unë. Islami është shembull jetësor. Dhe këta të rinj në fakt këtë po shohin tek drejtuesit fetar, tek hoxhallarët, tek besimtarët që janë të rregullt në xhami, a ka prej atyre që shalojnë? Patjetër që ka, sepse jemi njerëz dhe gabojmë të gjithë. Ka prej atyre, por duke qenë se shumica reflekton dashuri dhe mëshirë tek të rinjt, respekt tek të mëdhenjt, dy gjëra që tashmë po i kërkojmë me sepse nuk po i gjejmë, këta të rinj kur e gjejnë këtë, e ndjejnë veten shumë komod dhe kemi parë që po na afrohen vetë. Pra, pa qenë nevoja të shkojmë ne atyre, ato po na afrohen dhe dita ditës ka kërkesë më tepër. Ka kërkesë më tepër nga ata, ku edhe ne po shohim mundësi të ndryshme, aktivitete jashtë xhamisë, sepse xhamia është për të kryer ritualin, për të fal namazin, për të bërë dhe aktivitete ndryshme, por ne kemi nevojë të jemi në terren me këta të rinj, sepse
ata që na vinë në xhami e kanë vendosur që do vinë. Por ne duhet ta shpalosim këtë edhe tek ata të cilët kanë paragjykimet e tyre ndaj xhamisë. Sepse kur shikojnë një shoqëri që nuk e përdor alkoolin, nuk e përdor drogën, nuk përdor asnjë gjë negative, ka vlerat, shpeshherë shohim që kanë dëshirë të vinë, por paragjykimet e tyre i ndalojnë. E nëse ne kalojmë në terren atëherë, për t'i thyer ato paragjykime e kemi shumë më të lehtë. Cili është roli i myftinisë në komunitet, zoti Xhuvaku? Myftinia është institucioni administrativ i komunitetit musliman të rrethit të Vlorës. Myftiu është drejtuesi i këtij institucionit, ku bashkë me të janë edhe hoxhallarët, imamllarët që janë nëpër xhamiat, si edhe këshilli drejtues që kemi. Këshilli drejtues përbohet nga vullnetarë. Nga vullnetarë? Po, nga intelektual të ndryshëm të Vlorës, nga njerëz të biznesit, nga njerëz të thjesht, të cilët zgjidhen po vetë nga besimtarët. Dhe këta janë ata të cilët luajnë rolin këshillues tek ne, tek prinsit, pra predikuesit, dhe tek vetë institucioni, ku ne marrim vendime edhe mendimet e tyre për të qenë sa më koherent dhe sa më të qartë ndaj jo vetëm të rinjve, po mbar qytetarëve. Pra, myftinia ndjek komplet aktivitetin fetar në një rreth, konkretisht në qytetin e Vlorës. Cila është surja juaj e preferuar? Surja ime e preferuar është surja e kohës, quhet Wal Asr, ku Zoti thot me emrin e Zotit Mëshiruesi thot pasha kohën, betohet në kohë. Koha në vetvete është një shpatë. Nëse ne nuk e përdorim atë, do të na përdor ajo neve, do na pres ajo neve. Pra, koha është diçka që nuk na pret. Ajo vazhdon, ikën. Dhe vazhdon, thot, pasha kohën, të gjithë njerëzit janë në humbje. Përveç atyre të cilët kanë besuar në Zot, kanë bërë vepra të mira, kanë këshilluar njëri tjetrin për vepra të mira dhe kanë këshilluar njëri tjetrin për durim. Kjo është surja që mua më pëlqen dhe edhe më trem në fakt më shumë, sepse aty thot Zoti betohet në kohë dhe thot pastaj direkt pas asaj njerëzit janë në humbje. Përveç atyre të cilët dinë ta vlerësojnë kohën. Dhe ne sot një prej gjërave që shpërdorim më shumë është koha. Ulemi në një kafe me një mik apo me një mikesh apo me familjen dhe shohim që na kanë ikur 3 orë. A janë humbje? Në një farë mënyrë të humbje janë, sepse këto janë të përditshme. Dhe kur ne kalojmë nga 3 orë në kafe për ditë, do të thotë që ne s'kemi nevojë të punojmë. E kur vjen pastaj koha që të ankohemi, nuk ka punë, nuk ka të ardhura, do të thënë një tezë hedh poshtë një tezë tjetër. Sidomos ne shqiptarët jemi nga ata të cilët koha nuk po na arrin neve. Jo ne kohës. Pra, ne duam ta shfrytëzojmë edhe më shumë, nëse do kishim jo 24 orë, po edhe 28 orë të kishim brenda ditës, do t'i shfrytëzonim ato për qefet tona më shumë se sa për punën tonë. Dhe habitemi me ata që punojnë shumë dhe thonë nuk kemi kohë të dalim. Kur në krahun tjetër, ata që kanë kohën tërë ditën se s'ka punë, dalin nga 10-12 orë. Cilën këshill kujtoni që ju ka shërbyer më shumë ju dhe kush ju ka dhënë? Është këshilla e pejgamberit ton, Muhamedi alayhi salatu wasalam, ku thotë më i miri ndër ju është ai i cili është i dobishëm për njerëzit. Dhe më i keq ndër ju është ai i cili është i dëmshëm për njerëzit. Dhe më pas vazhdon të thotë i miri është ai i cili kur të tjerët e shohin, kujtojnë vetëm të mirat e tij dhe janë të sigurt nga dora dhe gjuha e tij. Pra, ky nuk bën dëm. Dhe i keqi thot është ai i cili kur të tjerët e shohin, kujtojnë të këqijat e tij dhe kanë frikë nga dora dhe gjuha e tij. Kjo është një këshill që vlen jo vetëm për muslimanin. Kjo vlen për të gjithë njerëzit, sepse të gjithë kemi dëshirë të shohim një njerëz të mirë, që të na kënaqet zemra kur e shohim. Por në të njëjtën kohë kemi frikë edhe kur shohim një njerëz të dëmshëm. Kjo është një ndër këshillat që unë kam
si moto në jetën time, sepse me këtë jam arrit, profesorat e mi me këtë më kanë rritur, dhe një ndër profesorat e profesorave të mi thot një fjalë shumë të bukur, ku thot: përmirësimi i një vendit nuk është me zhdukjen e të këqinjve, por me edukimin e të rinjve. Ne duhet të luftojmë shumë të edukojmë brezin e ri. Nëse arrim të edukojmë brezin e ri, automatikisht brezi para ti e kemi evituar dhe kemi përmirësuar gjendjen e një vendi. E duke u rikthyer në festën e sotme, çfarë është Fitr Bajrami për muslimanët? Kurban Bajrami. Kurban Bajrami. Kurban Bajrami në fakt është që në zanafillën e njeriu të parë, Ademit a.s., por simbolika e kurbanit, siç na ka ardhur sot, është me Ibrahimin a.s. Ibrahimi është një ndër pejgamberët më të shquar që ka dërguar Zoti i gjithësisë, ndryshe e ka quajtur edhe miku i tij. Khalilullah, miku i Zotit, sepse ka qenë shumë mik dashës dhe thuhet që nuk ka ngrënë asnjëherë ushqim pa patur një mysafir në shtëpinë e tij, Ibrahimi a.s. Dhe Zoti këtij njeriu kaq të dashur nuk i dha fëmijë. Deri në moshën mbi 80. Ai i kërkon Zotit fëmijë me këmbgulje dhe thot: nëse më jep një fëmijë, unë do ta flijoj po për ty. Por ama ma jep që të shijoj atë të qenurit papa. Po. Zoti ja jep Ismailin a.s. dhe kur ishte 3 apo 4 vjeç Ismaili a.s., ja kujton Zoti fjalën që kishte dhënë Ibrahimi. Me ka thënë që do ta flijosh për mua. E merr djalin për ta bërë kurban. Patjetër që Zoti nuk do ta linte të priste djalin e tij, sepse Zoti është aq i mëshirshëm sa ushqen çdo lloj krijese, edhe ata që e mohojnë atë, jo ata që e besojnë. Dhe donte të shikonte Zoti për kushtimin e Ibrahimit në fjalën e tij, sa do ta mbaj fjalën, dhe për kushtimin e një fëmije 4 vjeçar, sa i beson të jatit të tij, se çfarë po vepron, dhe sa i dorëzohet të Zotit atij. Po ashtu edhe nëna e këtij fëmije, sepse rolin kryesor e ka nëna. Është ajo që i tha Ibrahimit a.s. ço urdhrin e Zotit në vend. I ke dhënë fjalën, çoje urdhrin e Zotit në vend. Sa kemi nevojë sot për këtë lloj ndërgjegje, ku njerëzit vinë na japin fjalën për shumë gjëra, ne u besojmë ose bëjmë sikur u besojmë, dhe sa mbahen këto fjalë. Pikërisht ky kurban, pra kjo fest, është për të na treguar neve sa rëndësishme është ta marrim fjalën që i kemi dhënë njerëzve apo Zotit. Dhe Zoti e zëvendëson Ismailin a.s. e zëvendëson me një dash. E simbolikisht pastaj neve na ka ardhur pra të therrim një bagti, tele, dash, një dhi, cjap apo lop. Se në vendin tonë nuk ka deve dhe nuk na hyn ajo. Pra, sot njerëzit duke therrur një bagti, ku një dietar thot, në fakt thot, kur ta bëjmë niyetin për të therrë bagtin, për të bërë kurbanin, duhet të themi: o Zot, me këto mëkate që un kam bërë, duhet të therr veten time, të flijoj veten time, por ti e ke ndaluar këtë. Atëherë në vend të vetes time po therr këtë kafsh. Dhe kuptimi i kësaj nuk është thjesht ta therrim dhe ta çojmë në shtëpi, ta ham ne, të ngopemi, por është ta ndajmë në 3 pjesë, një pjesë familjes, një pjesë miqve dhe një pjesë të varfërve. Sepse janë 3 kategori që Zoti na ka urdhëruar ti kushtojmë vëmendje: familjes, të afërmve dhe të varfërve. Pikërisht dhe kurbani ndahet në këtë mënyrë: një pjesë familjes, një pjesë të afërmve dhe një pjesë të varfërve. Simbolika e kurbanit kjo është. Sa të bashkuar dhe në paqe i shikon besimtarët musliman? Besimtarët musliman në vijat të përgjithshme janë të bashkuar, përveç ato indicjeve që her pas here ndodhin dhe ndikohen, qoftë edhe nga mediat, qoftë edhe nga gjeopolitika që ndodh. Për shembull, ne jemi para një situate ku nuk mund të rrim pa e përmendur Gazën. Ne po shikojmë nëse dikur kemi parë filma me vrasje masive dhe na u duknin si të vërtet, ne sot po shohim një të vërtet që po na duket si film. Me mira fëmijë të vrarë, po ashtu edhe në Ukrainë, po ashtu edhe në shumë vende të tjera. Pra, deri dje
u luanin filma si të vërtet, ndërsa sot është e vërteta si film. E këta besimtar, patjetër që ndikohen edhe nga heshtja e liderëve të tyre, edhe nga heshtja e drejtuesve të institucioneve fetare, politike, apo edhe të drejtimeve të tjera. Sepse nëse nuk flasin drejtuesit, çfarë do bëjnë njerëzit e thjeshtë? Dhe besimtarët në këtë aspekt shpeshherë ndikohen dhe tregojnë atë pakënaqësinë e tyre kur ne nuk jemi të vëmendshëm në qëndrimet tona apo edhe në shprehjet tona në publik. Kjo është një prej atyre që kohëve të fundit e kam ndjerë, e kam parë, por në mesin e tyre nuk ka një mosmarrëveshje, ka vetëm harmoni. Unë të falenderoj që ishe me ne. Falenderit edhe unë ju falenderoj juve në Blu TV-n për kohën që më ndat, edhe një herë të gjithë besimtarëve ju uroj gëzuar Bajramin. Ju falenderoj sërish edhe do jemi në të tjera kontakte për këtë temë të gjerë.